Komisionit të mbrojtje civile përqafën shkollit, ku ne diskutuam së bashku me kryetarin e bashkisë shkollit dhe antarët të tjerë të komisionit, për disa çështje me shumë rëndësi për menaxhimin e situatës së Covid në shkollit, dhe konkretisht arritëm një vendim të përbashkët, ku pranuam dhe propozimin e kryetarit të bashkisë shkollit si më poshtë. Duke filluar nga data 14/4/2020, pra data nesër, veprimtaria tregtare në tregun rus do të ushtrohet një ditë nga tregtarët që kanë kontratë për hapësirë tregtimit të shënuar në numër çift dhe ditën pasardhëse ato subjekte me numër kontrate të shënuar tek. Duke filluar nga data 14/4/2020, veprimtaria tregtare në tregun Australi do të pezullohet për një periudhë 2 javore për tregtarët e produkteve bujqësore, pra fruta, perime, zavata e tjera. Por kaloi fjalën dhe kryetarës bashkisë lidhur me pjesën tjetër të masave që janë parashikuar dhe janë miratuar nga kjo mbledhje e komisionit. Propozimet që lidhen me masat kufizuese janë sigurisht në kuadër të një situate që ne po kërkojmë që të ndërmarrim masa shtesë përveç asaj që është përcaktuar në aktet normative dhe vendimmarrjen në nivelin kombëtar. Prandaj përveç asaj që tha zëvendës ministri, unë dua të shtoj që është kërkuar nga të gjitha bizneset që të shtojnë masat e sigurisë. Masat e sigurisë që lidhen qoftë me personelin që shërben, por edhe me orientimin dhe të gjithë pjesën që lidhet me drejtimin dhe orientimin e sinjalistikën e duhur për vendet ku shërbehet, duke përfshirë të gjitha subjektet private. Nga ana tjetër është kërkuar që të ketë masa shtesë nga të gjithë qytetarët. Që do thotë, përveç autorizimit të detyrueshëm për të marrë nga të gjithë, dhe kjo këtu përfitojnë nga rasti që të kemë një thirrje publike për të gjithë, për të respektuar kërkesën dhe marrjen e autorizimit të domosdoshëm, është që të veprohet duke marrë kujdesin për veten dhe për familjen me masat e tjera shtesë. Me sidomos me atë që quhet maska mbrojtëse për të gjithë. Nga ana tjetër kemi vepruar, do të veprojmë në vijim me disa masa të tjera shtënguese që lidhen sigurisht me kontrollin e lëvizjeve, nganjëherë të paautorizuara, por nga ana tjetër edhe me kontrollin në vazhdimësi të subjekteve që do duhet të respektojnë ligjin. Pastrimi i trotuareve nga të gjitha ato subjekte që kanë kontrata në fakt të zonës hapësirë publike, që nuk janë në fakt në funksion, sepse janë mbyllur, do duhet të pastrojnë territorin në mënyrë që të krijojmë një hapësirë të lirë dhe të lehtësisht të kontrollueshme qoftë për forcat e policisë së shtetit, qoftë për policinë bashkiake. Nga ana tjetër, vendimarrja që lidhet me masat kufizuese është pa diskutim për të gjithë banorët, kudo ku janë, sidomos për kërkesën e vazhdueshme që ne vazhdojmë të insistojmë. Kufizimi edhe në familje për masat të tjera shtesë kufizuese përkundrejt anëtarëve të tjerë të familjes. Sidomos për prindrit, sidomos për fëmijët. Është e domosdoshme që në familje edhe në familje të shkojmë përtej me masat të tjera kufizuese. Zëja Demi, qëfar ju ka peguar dheri më tani të mërni masa në tregun e Zradës, me qënë se ju sot flitni për një blokim të këti aktiviteti, por që prej javë shtetëra në gjëndje skandaloze qytetarët e Shkodrës blenë në këtë treg duke rizikuar jetën e tyre. Qëfar ju ka peguar të mërni masa? Unë jam shumë e knaqër që ne nga të gjithë gjurmimi epidemiologik nuk kemi rastë të tila që lidhën pikrisht me ambjente të tregtimit apo të shërbimet në vendi publike. Kjo është një lajmë i mirë. Masa që marrim për kontrollin e atij tregu është fakti që duke pasur disa rrugë dhe aksese që janë kushtojnë shumë për impenjimin e të gjitha forcave të policisë. Impenjim për të gjitha forcat e policisë bashkiake, ne kemi nevojë të impenjohemi më shumë për të ardhur në ndihmë edhe familjeve të tjera që kanë nevojë, që janë në karantinë dhe do duhet sigurohemi që ata të kenë shërbime. Prandaj kemi marrë këtë vendimarrje sepse duke qenë një treg shumë i hapur, disa aksese, ne nuk mund të impenjohemi kaq shumë për sa kohë që ka një nevojë për sensibilizimin e gjithë njerëzve për të qenë dhe për të pasur masat e tjera restriktive. Merren masat restriktive jo për shkak se kemi pasur problematika që lidhen me epidemiologjinë apo infektimin në atë zonë, por për të marrë masa shtesë për të parandaluar çdo gjë që mund të jetë në ditët e vijim, por ne duam t'i marrim paraprakisht. Kjo është arsye e tyre. Nadim, ju shtoni masë, po qeveria ka nxjerrë urë të ri për të shtyrë fashën orare deri në 30. Duhet një vendim i drejtë. Ka qenë një pjesë e diskutimit, çfarë? Mendoj që thirrja ime e domosdoshme është për të gjithë qytetarët që marrin autorizimin për kafe. Paktën kjo do duhet të respektohet me të gjithë.
nuk kemi mundësi tjetër përveç asaj që quhet vetë karantinim, përveç asaj që quhet vetë izolim. Kjo është e domosdoshme. Nga ana tjetër, pjesa tjetër pasaj që lidhet me masat e tjera që merren nga institucionet e tjera, do duhet të jenë pjesë e institucioneve dhe janë diskutuar mendoj në Komisionin e Emergjencës Civile. Është shumë e rëndësishme që ne të bëjmë detyrën tonë si qytetar. Dhe pastaj sigurisht do duhe që me shërbim dhe me përmirësim të kushteve dhe të vëmendjes të mund të kalojmë sot. Zoti Veliu foli sot që për shkak të neglizhimit të ka lidhur me të pyetjet. Zgjatja e orarit në fakt është parë dhe mundësi që duke marrë parasysh që kushtet për të lëvizur qytetarët dhe ato që shkojnë punë ose për nevoja pra bletë të produkteve ushqimore të nevojshme domosdoshme për çdo familje mbeten të njëjta dhe sigurisht askush nuk mund të lëviz pa një autorizim sipas kriteve të përcaktuara aty. Ju po thirrë edhe një herë që është shumë e nevojshme që çdo kush përpara se të dalë nga shtëpia të aplikojë qoftë në adresën e policisë së shtetit ose në shërbimin online i Albania dhe duke marrë parasysh që kushtet mbeten të njëjta, zgjatja e fashës së orarit në fakt krijon një pritet të krijojë një efekt pozitiv pasi do të shmang ato dyndjen e njerëzve në tregje dhe në rrugë. Kjo është qëllimi kryesor, kështu që nuk është e thënë që çdo kush të nxitojë deri në orën 1 për të marrë produkte ose nevojat e tyre, por sigurisht gjëja e parë kryesore është edhe njëherë përsëris autorizimet, pasi ato janë të përcaktuar qartë aty dhe në varësi të kësaj situate do ketë dhe përshkallëzim të masave, pra nuk do të ketë më qytetarë të cilët mund të lëvizin pa marrë mundimin për të aplikuar për një autorizim, pasi mos harrojmë edhe një që pavarësisht se çfarë bën institucioni vendor, institucioni qendror, policia, agjencitë zbatuese e tjera, në fund të ditës është ndërgjegjja qytetare e cila e pranon që kemi një situatë të rrezikshme për jetën dhe shëndetin ton, të familjarëve ton, njerëzve ton të dashur dhe mbi gjitha të atyre mjekëve heroj që sot po përballen dhe me papërgjeshmërinë e disa personave të cilët rrezikojnë veten e tyre, por edhe të mjekëve të cilët bien në kontakt me ta. Zoti Lamollari, sot Ardi Veliu tha që një pjesë e atyre personave që kanë rezultuar pozitiv nga COVID-19 vijojnë të lëvizin lirisht në rrugët e Shkodrës apo edhe në qytete të tjera. Keni informacione si po bashkunohet me Drejtorisë së Shëndetit Publik dhe Policisë së Shtetit për të mbajtur këto persona në monitorim, sepse ato janë një rrezik serioz dhe gjatë gjithë këtyre ditëve në Shkodër këta persona kanë lëvizur lirisht pa respektuar rregullat e bëra nga qeveria për të qëndruar në shtëpi dhe duke ditur që këto janë të infektuar dhe nuk i kanë respektuar këto rregullave, janë një kërcënim serioz. Kjo ka qenë edhe një nga pikat e diskutimit, pasi pati takime të njëpasnjëshme dhe me ekspertët për katës të mjekësisë dhe u konstatua me drejtë se pavarësisht masave që mund të merren nga këtyre personave të cilët shkelin karantinën dhe detyrimin për izolim, madje do të thojë që kjo është shumë e rëndë, pasi një person i cili është konstatuar pozitiv dhe rrezikon drejt në rrugë, me fakt është asë më pak, asë më shumë se sa rrezik për jetën, pra është tentativë për vrasje për personat e tjerë. Prandaj duhet ta marrim shumë seriozisht dhe thënë kjo do të ketë përshkallëzim të masave për të gjithë ato që tentojnë ose guxojnë të sillen në këtë mënyrë. Dhe do të në ditët e vijim do të komunikojmë dhe masat janë diskutuar dhe miratuar. Unë kam një informacion, policia e shtetit dhe drejtoria vendore e Shkodrës thotë që shëndeti publik nuk ju jep emrat. Çka do të thotë, është shumë e rëndë për situatën ku ndodheni që këta persona në Shkodër dalin lirisht, policia nuk ka informacion që janë të infektuar. Do të ndërhyet në këtë rast? Ajo çfarë mund të konfirmoj dhe nga thënjit e ekspertëve. Pra, duke ndjekur dhe protokollet, ligjet në fuqi, se çfarë ato parashikojnë, se si veprohet me të dhëna të tilla ku kemi raste të konstatuara pozitive. Sigurisht ekspertët e dinë më mirë ligjin dhe arsyet pas ligjit, pra, dhe e thonë shumë shkurt dhe thjesht, të gjitha ato organe që duhet për shkak të detyrës të kenë informacion, kanë informacion dhe sigurisht nuk ka pse të tjerë organe ose persona të pa autorizuar të kenë këtë informacion. Duke marrë parasysh çdo element tjetër që është shumë i rëndësishëm me shpërndarjen e identitetit të personave, por organet dhe zyrtarët që duhet ta kenë këtë informacion të kanë dhe disponojnë dhe masat merren dhe zbatohen qoftë me shtrimin në spital apo me izolimin, karantinimin
Cilë është konstatimi që keni me Shkodrën? Nga raportimet e shëndetit publik sot, pjesa më madhe të infektuarve janë të, jo të hospitalizuar, çka do thot, kanë simptoma, por janë në shtëpi. Janë një kërcim serios, përsa kohë që ndollën në shtëpi, mund edhe të dalin nga shtëpie. Çfarë do të ndodhë në ditët në vijim, sepse ju jeni sot për herë të parë në Shkodër, flas edhe për njërin e territorit, por edhe për specifika që ka ky rajon, shpërtheu në mënyrë befasishme. Në fakt, kërinë së vërtetës jam në Shkodër që me datë 11, dhe takimin e parë kam pasur dhe me kërëtërën e bashkisë, për të diskutuar për të çështje. Me njëherë sa po vënova dhe ngarkova me përgjithsi në shtetës parë të qëmi i deleguar i Komitetit Ndërë Ministrore të Emergjensës Civile për qarkën Shkodër, për të ndjekur këto masa dhe kam bërë dhe inspektimet në teren, duke parë situatën. Dhe realisht ka shumë masa të cilat do të merren në vijim, me përshkallëzim masash, për sa i përket protokolleve se si veprojnë agjencitë përkatëse në raport me të infektuarit, pra me nevojën e tyre reale për të shkuar në spital ose për të trajtuar në shtëpi, duke u karantinuar ata vetë dhe familjarët e tyre, kjo është fjalët që u përket ekspertëve, sigurisht. Por, të gjitha agjencitë e tjera, vendore dhe qendrore, policia e shtetit, janë në mbështetje dhe në zbatim të këtyre të fjalës ekspertëve. Lëndari, sot e përshkëtuar të janë të komentohet që përshka krasë të rëtësuar në shkodër të ketë masa të veçan të sigurit, të asim të dhe tjera. Shiko, asë një nuk dhe të bërë në krasim me qytet e tjera ose jo, si pas gjdo situatë, si pas gjdo trendi, edhe bëndat një qytet, në varsit të trendi do jenë dhe masat. Nëse pas gjithë kjo e masave që përfshin këto që ne po publikojmë sot, do të ketë një përmirësim të situatës dhe ne shpresojmë shumë dhe prandaj po e marrim atë, sigurisht dhe masat do jenë proporcionale. Përkundrazi, jemi të detyruar të përshkallëzojmë të masat dhe sigurisht të drejtat dhe liri kufizohen në situatat të tjera. Mos harrojmë që qeveria ka konstatuar dhe ka njohur gjendjen e fatkeqësisë natyrore, prandaj për hirë të interesit publik, për hirë të shëndetit dhe jetës së çdo qytetari, merren dhe këto masa. Nuk janë as pak masa që institucionet shtetërore i dëshirojnë, por janë të domosdoshme dhe janë edhe njëherë theksoj dhe duhet kuptuar mirë nga çdo kush, nga çdo qytetar i Shkodrës, se janë masa të cilat synojnë në këtë shëndetin dhe jetën e tyre dhe njerëzve të tyre të dashur. Zonja Dina dhe diçka të fundit, 322 testuar në Shkodër, 75 të infektuar, një viktim, pjesa më madhe tyre për fatmir nuk janë të hospitalizuar, por në gjykimin tuaj, është ky realiteti në Shkodër apo ka të tjerë? Janë të infektuar në fasoneri, janë të infektuar në OSHE, janë të infektuar në spitalin rajonal të Shkodrës, çka tregon që jemi në një situatë kur këmbana e alarmit në këtë qendrën e veriut, pa diskutim, mund të jetë rënd në ditët në vijim, mund që përthej dhe më shumë shifra nga 75 të infektuar. Herë, ndë të referohem asaj që farë thonë ekspertët dhe që farë praktikët në vendet europiane faktën janë për me pije publike. Fakti që kemi të infektuar të shtuar në spitalin e Shkodrës është shumë shqetësuese. Fakti që kemi në fasoneri është shumë shqetësuese. Është konfirmuar rasti dytë me Covid, pavarësisht asaj që ai ka qenë i smur edhe për arsye të tjera, por fakti që ka ndruar jetë në reanimacion është shqetësuese. Fakti nga informacioni që unë kam nga Instituti i Shëndetit Publik, që kanë marrë testime të tjera në spitalin rajonal, kuptohet që të gjithë këto numra, sidomos në vende të përqendruara ku ka nevojë për shërbim apo ku punojnë, vetë shqetësuese. Në këtë rast, kërkohet pa diskutim shtimi i testimeve. Sot janë kryer një numër i konsiderueshëm pashtu nga informacionin që kam në spitalin rajonal të Shkodrës. Do duhet të vazhdohet me të njëjtin në ritëm, sepse gjithmonë duhet ta shumëzojmë me jetë apo me pasuri. Qofsha e gabuar, por kjo është paktën referenca që mjekët, ekspertët kanë referuar në eksperiencat e tjera në vendet e tjera. Kjo të rëgonë që po diskutim, emergjenca për operuar shpejt në testimin mbetët akoma një exigencë. E pa diskutushme, për shkohet. Faleminderit.